Mirë mbrëma shikues të emisionit Progres, kam knacin që po takojmë edhe sonte ashtu si kur çdo të tjetër. Sonte kam të ftuar veteranin e sportit, një herit edhe përgjegjësin për sport në komunën e Ferizaj, zotri Bashkim Haxhi Musa, për të cilin, me të cilin do të bisedojmë një temë që po besoj se do t'ju interesoj shumë, që ka të bëjë me historinë e sportit në qytetin tonë. Zotri Haxhi Musa, mirë se ardhe, të shumë knaci që sonte jeni me ne. Mirë se u gjitha, faleminderit. Ashtu edhe si që përmenda në fillim, sa herë që flasim për sportin, sigurisht se vëmendja e qytetarëve drejtohet ka ne që jemi në televizion edhe që flasim që përcjellim punën që ju e bëni përditshëm edhe përveçëm sigurisht. Së fundmi jeni përfitues të një projekti që ka të bëjë me hulumtimin ose me krijimin e historikut të sportit në Ferizaj, konkretisht bëhet fjalë për kohën edhe të paraluftës e deri në vitin 2025. A mundeni më sqaru për çfarë projekti më detajisht bëhet fjalë? Po, unë jam përfitues i një projekti që e ka shpallë Ministria për Kulturën dhe Sport në thirrje publike për hulumtimin dhe gjetjen e fakteve për hartimin e historikut të sportit apo monografisë së sportit të komunave të Kosovës, e në veçanti këtu jim, kur flasmi për Ferizajin, është për hartimin e historikut të sportit në komunën e Ferizajit. Unë e kam aplikuar në këtë thirrje të e ditë se qysh në vitin 2009-2000, kur unë e kam jam këthy në objekte sportive të palati i sporteve dhe gjithere fillimisht kemi hulumtuar arhivën që kam bet pas lufte. Ne në atë periudhë nuk kemi gjetë asnjë dokument, asnjë dëshmi që ka ekzistu sporti në komunën e Ferizajt, kështu që ka lind ideja me një grup shokësh që të marrim një iniciativë për hartimin e një monografie apo për grumbullimin e dokumenteve faktike për hartimin e një historiku të sportit në komunën e Ferizajt. Kështu që në atë periudhë, kur po flasmi ne, as nuk ka ndru kush që një ditë do të kërkon edhe ministria, por kjo që ka po e thamone, na kemi punu në vitin 2004, janë oshtirë një të bim me aktert autentik të cilët e kanë hartu, apo e kanë zhvillu sportin në atë kohë. Në vitin 2004 kemi majtë dikun 4 takime me një numër të saktuar të aktarëve të sportit që kanë qenë veteran të sportit, e kështu që ajo mbledhja e fundi që është mbajtur në restoran Roma në dytin, ishë restoran Roma ashtu e quajtur në katin e dytë, ku kanë qenë prezent dikun mbi 50 persona që kanë zhvilluën sportin në atë kohë, edhe ne kemi prezentu planin tonë. Plani jonë ka qenë që na të hartojmë një historik të sportit nga vitin 1945 deri në vitin 2000. Do më në kemi thonë për periudën kohore 45 pas luftës dytë botërore dhe takimin e luftën tjetër, luftën e fundit Kosovës. Kështu që nga jo periudë dheri në vitin 2010 kemi grumbullu shenime për gjitha sportët që i kemi pasën dhe imi mundu që ato shenime të ruhen dhe të arhivohen dhe një ditë të vim dhe i të një historik. Nuk kemi mujt me mbledhë të gjitha, por mujt me thonë që dikun 60% e shenimeve që janë ishin të buhë në atë ku, edhe jam mundu që edhe në qytete tjera edhe sportist kulmor që ka pas që nuk kanë qenë Ferizajt, por kanë zhvillu aktivitet në Ferizaj, që edhe ata ti intervistojmë edhe tani dikun ne kemë dikun rrët 350 faqe dërshkrime të cilet kanë dhonë autorët piquj, autorët që e kanë kriju sporti në komunën e Ferizajt. Krye këpot janë shqiptarë. Kur thamë autorët, aty du të apërmendi, ndoshta pakush mundet me pas një biografi autentike që e ka dhonë vetë profesor Eshref Saracini, pasta e ka dhonë Hizni Firza, Gjemal Kusumi, Barishim Sedini, Shqeshlaku, Adem Vata, prej futbolit për flasën në atë kondin anej, pasaj edhe për sportet tjera, Zeqir Dabinovci, Tehemboli, Beqir Buqinca dhe shumë të tjerë.
Kështu që ne kryesisht imi marë se problematika ka qenë shumë e madhe me artit e vitit 70. Prej vitit 45 dhe 70 kanë munguën edhe njerës edhe shenimet. Por ata njerës që i kemi gjetë në vitit 70, dhe më thonën që kanë zhvillua, që në konë akter, atëherë na e kemi pas profitin që s'paku bile ata të intervistojme dhe të adim se me shka kemi filluun. Pas taj këto prej vitit 70, ndajt vitin 90, ka qenë shumë ma e letë, normal 90 dhe në 2000 ka qenë edhe ma e letë, sepse janë matë frikshme që në atë periud, për atë periud kohore dhe na vetë kemi qenë akter. E përmendët edhe jo që nuk ju ka shku në mendje që Ministria një dit mundet me i kërku këto faktet edhe këtë pjesën e historis, po nga ju ka ardhë ideja në fillim në atë kohën kur ju i keni rujt këto shënime, e keni bërë me paramendem, apo... Jo, besoni, unë kam insistu në atë kohë, shovë ju kam thonë që te kemi dhe ne si shqiptarë, sepse dokumentacione o marë nga sërbët, nga... pushteti, edhe unë i këmë thonë që edhe në të akryojmë historijën tonë, sepse kishme historijit mjaftushme, kemë njerë se unë e kur për shamon dhe intervistaj profesor Eshref Saracinin, na i mu më thotë që me 1936, para luftës dytë botënore, kam qenë pionieri i parë shqiptarë që kam luftën futbol me setmer miftarin edhe a një Ferizajas i cili ka lujtë futbal, dhe më thonë, na po flasmi për luftën e dytë botënore, edhe tash mund ka bo përshtypje se edhe në atë ko pasmi na bron, pasmi njerëz që mundemi me nëzirë se si është zhvillu sportin periudet e kalume. Dhe më thonë, unë nuk kam pas idejen që të bëhet një historik, po unë kam pas një ideje që s'paku t'i kam t'i grumblojmë shenimet edhe kur do qovë që i dikush dhe t'a kërkon, une do t'jem gjendje që t'ja dhuroj edhe që s'paku t'pasurohet fondi i komunës tonë me një historik të sportit i cili është vërtit nuk është e letë, është shumë e ronë, sepse ka shumë dhona, shumë akter, shumë zhvillime sportive, por me gjithate une kam një bindje që zbashku me qytetarin, zbashku me antarët, familjarët e akterve, zbashku me mediumët, me tifozërinë, keme mëri që ndoshta, dheri në 80-90% vërtetën me qitin si përfaqe se si është villu sporti i Ferizajës. Sa ka qene vështirë me i rujtë ato shënime kur djetë që Kosova është përbal me luftën, nëse maheret para luftës nëse s'kanë qenë problem të pak të në gjatë luftës po besoj që po? Ato shumë ma vështirë ka qenë me i grumbullu, se për shumë odosht me shku në Gjakovë, Prishtinë, Prizrenë, Prishtinë më i kemi shku në mund të me qindra herë, përshka këse odosht me shku me pyta akterin i cili une më kujtohet sot kër kemi shku me një familje, kër personi që e kemi intervistuun, ka qenë në dikun 87 vjeqar, a i nuk ka mujt vetë me shkru se dorë nuk i ka punu, po mesa e ti ka shkru dhe a e ka diktu. Edhe na e kemi prit që a shkrim përshmallë 2 ore gjysë, e kemi prit diri sa e ka dhonën që atë, edhe në fond me mëzit që i ka nënshkruun se të gjithë shka ka shkru mesa e vetë, na e kemi marrë një në 5 faqe shkrim, a i ka ka folin edhe në fond e ka nënshkru vetë. Dhe më thonë nuk o konë problemi, nështë nuk është problemi shumë me erujt, sa është problemi, është konë problemi si me siguruat material. Por unë e këtu du të potensoj të sporti futbolit për nalë, ma shumë se është, sporti futbolit është pak ma i hapun, dhe më thonë ka historik ma të fuqeshëm, unë e veç du të ta përmendi për shumëla dhe mvate, një veterani sportit, i cili nuk është ndalë kur bashkë me muë, që ti grumbullojmë të gjitha shenimet në dirë për dire, të gjitha këtertë, që kanë qenë pjese aso kuhe, që qkojmë të marmi intervjisat, të marmi fotot vjetra, të marmi librezat që i kanë pasën, dhe ti grumbullojmë. Pastaj, krejt kjo, më ka shty muë, që vërtit kërë e posh në një diçka të kahershme, hajde si të arrujmë edhe si të konzervojmë dikun që ajo të ruhët edhe të mbetët që nesër dikush do të lezonë. Por, se po delë tash po kërkohë që ajo të shtypët, edhe delë si përfaqe për mu është edhe ma e kuptim, sepse e kam di që një ditë dhe të vjenë se nuk ka popull pa histori, nuk ka kom pa histori, edhe kombi shqiptare ka historien e vetë sportit. Edhe kur u thotë profesori që unë kam luftë 1936, para luftës dytë botërore, e kur e kujtoj unë në vitet e 70 si fëmi që kam 75-78 si fëmi që kam qenë sportist, kur e di që i numri ka qenë i vogël në gishtë, sa vetë janë morë me sport, atëhere mendoj që diçka
pas mi bon edhe dishka kanë me lezu nipat edhe mbesat tona në të ardhmen të qytetit Ferizajt, po pse ju edhe të Kosovës. A e keni planifikuar si do të bëhet plasimi krejt kësaj strategjia ose kësaj këti hartime në fakt po, historikot? Po, une e kemi menduën nuk është e letë, o shumë e ranë, ka me pas në ndjeshmëri, në popull, të tonë kanë kontribut dishka, të tonë kanë historien e vetë si qytetarë, por është i kryu më një loj qelësi që du të hytë më brenda, për me hytë më brenda në historik, realisht i kemi ndo pjesë e kontributit, kush mundet me pas ma shumë, kush ma pak, edhe të personat juridik, po edhe të personat fizik. Për shumë, po flasmi person juridik klubi dhe person fizik autori. Autori ose garusi që ka garu në atë periud, apo treneri. Dhe më thonë të ata persona që kanë zhvillu në atë kohë, për shumë i batë biografia personale, por sportet kanë me pas biografin veti, më varsisht pe i fush dhe primi që e ka bo. Kur të thomi nëse, po e marrë dy shembuj, për shumë futbolin edhe mundjen, të dyjet kanë egzistu në periudat e paraluftës, por futboli e ka një histori ndoshta që do delë, ndodhë me dalë 50-100 faqën, ndërsa mundja, vepëndarien e vete ka pas shumë atë shkurt, edhe kështu që do delë shumë ma e ngusht, por kërkuj nuk do t'i mohët e drejta që realisht që e ka zhvillu një pjesë shumë dvogël të sportit e aso kohë, nuk kam një mohu e drejta që mos jetë në liber. Nëse do tjetë në liber, unë do të avaj përgjësien, pa marësit kush është ai individ apo kush është ai klub. Të gjithë kanë me pas hapsirën e vetë. Nuk është e precizu me sot sa faqe, unë kam mendu se ajo do të delë dikun 500 faqe do tjetë. Por nuk do të që nuk do të avajme edhe 600 faqe nëse do të ketë nevoja. Sepse unë e prej këtu nga emisioni juj. Unë i baj ftesë, i baj thirje të gjithë qytetarve, të gjithë akterve të sportit, që kanë dëshmit edhe që kanë dokumente autentike që kanë mbetën në për familje. Se një e keqe që në për momentin është edhe në këtë Kosovën, jo vesh në Ferizaj, të gjitha dokumente që jënë kryu në për familje. Nuk është një arhiv ose një histori që duhet në batë në drejtëri, apo duhet në batë në arhivin e Ferizajt. Ta shumë edhe e kam për nga kja unë dhe ta inisoj edhe një qashtje tjetër, që do t'ju bëj ftesë të gjithë qytetarëve që t'i sjellin të gjitha dokumentat që i kanë në për familjet veta e që janë dokumente historike. Ato dokumente, unë e kam rëshu një vërtetim, një doj vërtetimi që gjdo familje i ka sjellin, qaj e familje që i ka sjellin, unë kom janë një dërshkrem, me shkrem që unë i kom pranu ato dokumente. Ato dokumente kanë mu arhivu edhe unë mendoj që dhe në vitin 2025, kena me bo një arhiv që krejt ato kanë mu dërzu në arhive në qytetit. Ndërsa, soj, për këtë librit historikut, unë mendoj që ato dokumente që i përkasin historijës, për flasë me 1945-2000, ato kemi marrë dhe kemi skanu me një grup që e kemë përbashkët ne, kanë me u skanuën, kanë me u arhivuën, kanë me u ruë si dokumente, ndërsa originali kam ju dërzuën prapë edhe pe i dokumentave të mija që i kam, po edhe pe i dokumentave qytetarve që të dipin, kam i dërzuën e arhive në qytetit. Dhe më thonë, kam e kërku një përgjësi, një loj përgjësie që mos mbetën dokumentat as të unë, as të ajë tjetëri, as të ajë tjetëri, as në për familje, por të i dërzuën institucionit qytetënorë i cili është i obligum që të arruën atë dokument. Edhe në mendoj që kjo kam e u ma gjithësësi. A mendoni që është dash të bëhet kjo më herët se sa tani? Po ndoshta po, sepse edhe këto kur për e thamë, e kemë fund vitet 90-2000, të gjithë dokumentacioni gjindet në për individ, caktum. Nuk është bo një grumbullim i ty në një modifikim edhe një klasifikim që me mujtë me grumbullun. Kjo dash ndoshta më banë në vitin 2010, kur unë e kumë përfunduun në grumbullim të materialeve. Po është shumë interesant që nuk kemi gjithë për kraje. Tash, shqeqa, ato vërtet është bo një shpenzim bukurimav, që kemi vrapu me vetura, pasaj kemi prit, kemi humë kohën, kemi ndajt më vakitar tërë ditën me prit dikend për me nalon një shenim ose një dëshmi, është e vërtet ajo që o dosh në dosh të më bo majerët. Por unë e kujtoj që ma mirë vënë se kur. Dhe më thonë, edhe tash nuk është vënë, sepse unë jam inspiru për i kësaj tani, se po e shof që ka mundësi me u bo, edhe kështu që unë vitin 2000 e përfundoj
e përfundoj qëtë pjesë të historikut, por e lo një vakum atë që 2025 gjithsesi do të përfundon një historik që ta quaj 80 vjeçar i sportit të ferizojt. Dhe më thonë, mendohet që pjesa e parë ka me qenë 1945-2000, ndërso pjesa e dytë më njerë do të startohet me pjesën e dytë që pjesa e dytë do tjetë 2025. Kështu që kjo historik do të përfundon me një 80 vjeçar pun të qytetit të komunës e Ferizaj. A keni bërë plan kështu dhe a dje deri kur do të përfundoj kë hartem që i bje se kur do të del në trage dhe qytetarë të ashojnë? Për shtyp nuk kemi bisedu e ende, sepse e fundi o shumë i vogël. Për grumbullim, unë mendoj që unë i kam afat kohur një vetë, por unë mendoj që kam e kry për 6 mujë, s'kam e prit një vetë. Unë mendoj që pjesa e parë kam u kryer në 6 mujën e parë, dhe dikun deri në fund të vitit 2023 kam e përfundu. Pastaj duhet i drejtohemi organet për shtyp, ndërsa pjesën e dytë, në fillimi 2024-s kam na gjetë në hartimin e pjesës së dytë të historikut nga viti 2000 deri në 2025-ën, por kjo është një historik të mujë me thonë që është shumë i lehtë dhe edhe shumë mujë me e kry me një kohë të shkurt, për shkak se veshtuja se jem janë të gashme të gjitha. Domthonë, i kem aktert, i kem shenimet, janë trujtu në shenimet të gjitha, janë mundësit shumë të noje që ndoshta për 3-4 mujë mund zjerë kjo pjesa e dytë e historikut, sepse kjo ka me u fuzionu, pasaj ka me bo një. Nuk ka me mbet në dy pjesë, po ka me mbet një historik, edhe kena me qujtë 80 vjetë histori e sportit. Se nga viti 1945 dhe në vitin 2025, dikun rrumbullak banë 80 vite sport. E kështu që të një ajo ka me umbledhë, të dyjat kanë me umbledhë me një liber dhe ka me uquj 80 vjetë sport në Ferizaj. Kështu e mendoj që kena me përfundu. Zotëri Agjë Musan, ju falenderoj shumë që sonë të ishit me ne. Falimderit edhe për juve, e shfrytëzoj rastin edhe njerë që t'i ftoj të gjithë qytetarët të Ferizajt, të cilët kanë dëshmi, të cilët kanë dokumente arhivore të familjarëve të tyre, të cilët i kanë vetë ata personalisht, që të na dërzojnë, do t'ju japëmi dërshkrim dokument që po e dërzojnë një dokument, ajë dokument ka me urujt, ka me arhivun, por edhe në liber ka me ufut si dokument x personi që e ka sjelën, që është akter autentik që e ka zhvillu një loj sporti apo një loj vetëmtarie. Faleminderit edhe njëherë, besoj që kemi adolë. Faleminderit shumë e suksese. Faleminderit. Shikues të dashur, para se të përshëndetemi, duat ju njoftoj se kjo është emisioni fundit për këtë sezon. Fillimisht duat ju falenderoj të gjithve që keni qëndruar para ekraneve për të ndjekur emisionin Progres për një sezon të tërë. Duat falenderoj edhe sponsorin e emisionit Gold VIP Taxi, i cili e ka mundësuar realizimin e këtij emisioni. Ju le ta kem në sezonën tjetër dhe faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, natën e mirë.